Përfundoi fati për paraqitje të votuesve kontestues në zyrat e Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Ishin publikuar emrat e 39.502 votuesve të cilët konsiderohen si kontestues në listën zgjedhore. Përfundimisht, deri mbrëmë në orën 24, deri te Komisioni Shtetëror Zgjedhor janë paraqitur gjithsej 7.931 qytetar, të dhënat e të cilëve në listën zgjedhore pas kontrolleve të kryera të kryqëzuara, dhe në teren janë kontestues, përkatësisht ka mos përputhje të dhënave. Nga gjithsej 3376 të paraqitur e kanë bërë ato në repartet dhe zyrat rajonale dhe zyrat plotësuese të KSZ-s, përderisa 4555 kanë shfrytzuar web aplikacionin në faqen e internetit të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Paraqitja e votuesve kontestues filloi më 26 korrik. Ata kishin afat prej 25 ditësh të regjistrohen në listën e votuesve, ndërsa paraqitja bëhet në mënyrë elektronike përmes aplikacionit special në web-faqen e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, ose personalisht në njësitë rajonale të Komisionit Shtetëror Zgjedhor dhe në zyrat e drejtorisë për udhëheqje të librave anë. Komisioni Shtetëror Zgjedhor ka në dispozicion 10 ditë që të bëj kontrole shtesë ose personalisht të kontaktoj me votuesit kontestues. Ata të cilët nuk janë paraqitur në afatin e parashikuar kohor, nuk do të regjistrohen në listën zgjedhore, por do të fitojnë mundësi që ata të bëjnë gjatë kontrollit publik të listës para zgjedhjeve parlamentare.